ndërkohë është gati për ta dhënë sinjalizimin. Këtu fillon sfida. Kote te shkrel. Mundësia ndoshta nga distanca e provon goditjen e para fush Kosova, rrezikon portën e Gjilanis. Tentimi i parë i skuadrës së fush Kosovës nga distanca. Kimi lart në zonë tepër e rrezikshme dhe në fund intervenon Halimi në sekondën e fundit. Devijim i rrezikshëm për portën e Gjilanit. Kojašević. Topi dërguar në qendër, Kojašević përsëri, kjo është tepër e rrezikshme. Sa bukur Demire ktheu topin për Kojašević. Kote e qenë të lirë Shkrel. Mundësia për goditje nga Shkrel, super pritje nga Betim Halimi. Që janë ndërtuar nga fush Kosova, nga baza, nga mbrojtja. Gjithë shka ndërtuat mirë për pas pengesës e quajtur Betim Halimi, që në këtë rast bëri një super pritje. Jarović, i sakt pasimi te Basa, kjo mu tjetë rezikshme. Basa, lëvizjet e ti, Jarović, e dërgon topin në rjet për 0-1, kalon e përsi, skuadra e Gjilanit. Shfrytëzohet 7 lartësia e sulmuesit Jarović në maksimum në këtë aksion, cili pasoj për mrekulli për Basa në ajer. Edhe më pas, Basa e kreu punën kryesore për ta dërguar topin në këmbët e Jarović, i cili e dërgon më pas topin në rjet për 0-1. Portieri fush Kosovës, goditja e Aqkës, por tani pret në fund portieri Burselini. Edhe një topi gjati Roganović, nuk ka ndërhyrje të palejuar. Shkon para Jarović. Jarović, goditja për sëri është ai. Është dita e ti sot. Të shumë dhe njerë pashtë të përsëritur këtë moment. Kale e ndimoj në departamentin për duke asistuar në fund. Edhe më pas kjo goditje sakte ti. E qonë topin për herë të dytë, prapa shpinës e Burselinit. E tani do të shikot në ekranin që të ofrojnë imazhet e dhomës së varit Fet Bajgora. Është momenti i duelit Jarović-Ivkić. Qka do të vendosë tani Bajgora, do të pranohet goli. Nuk pranohet goli, pra goli është i parregullt. Mbetet kthehet rezultati në 0-1. Cenaj nuk e zotron topin si duhet. Basa kërkon hapësirë. Basa vet godit. Sa afër ishte kjo? Shojmë bashkë edhe një herë. Shumë afër këtu që të mposhte i për herë të tretë Burselini. Aqka! Dari për Maljoku dhe barazot rezultati. Super goditje. Momenti për ta parë në gjenim të nga dalsuar në këtë distanca. Qfar goditje fort. Nuk karrin të bëj asë që këto Betim Halimi për balë kësaj goditit të fuqishme të zëvencuesit Doren Tajdari që i barazon shifrat dhe bënd tani të svite dhe më interesante në pjesën për fundimtare të saj. Nuk karrin të ndalë topin si duhet, Bunjaku i gjatë të përmishton tani kalje me këtë por e ndalë Maljoku, shumë tani mundësia tjetër këtu, ndërhyrje sakt në fund nga Bajrami e shmang atë që mund të kishte qenë, ndoshta goli e përsis për skuadrën e fush Kosovës. Super ndërhyrje në fund.
një arkim tjetër. Përsëri Bajrami Ragon. Topi arrin te Maloku. Përsëri është rrezik. Maloku me goditje nga distanca. Kuku. Çfarë tentative tani në këto minuta kur mund të rregullohet edhe ritmi i zemrës. Minuta 95 e kohës shtesë. Nuk ka më kohë, nuk ka fitues në sfidën e sotme. Fush Kosova dhe Gjilani ndajnë pikët me nga një gol të realizuar.